është okay. përmend diçka e tillë, ne kemi bë hap të suksesshëm, pra edhe në takimin e fundit, ë Kosova vetë se i ka plotësuar të gjitha ë kushtet dhe kërkesat që kanë qenë në drejtim të ë shtetit pra të Republikës sonë në maj po presim uh, përfundimin e sukseshëm edhe të antarësimit në këshidhin e Evropës, uh, nuk mendoj që dhe tjetë kjo një pengjes uh, sa i përket antarësimit që është ja e, e thimirimit asesionit, sepse për këtë është një fazë komplet tjetër, është proces që paja tjetër uh, nuk ka qenë e gatshme të nëshkruaj marrëvejshet ashtu si që është uh, propëzu uh, gjatë takimit në, uh, në Bruxelles uh, dhe nuk pres që të ketë ndoj një kushëzim sa i përket antarësimit në kshilë për qërshin e asociacionit. Zdo të përshirët fare si pas jush? Si ashtu si pres të ndoll, ashtu pres të ndoll, pra nuk ka diqka zyrtare, sa i përket. Nuk ka asë ndonjë një informacion, nësë ndonjë një levizje në këtë drejtim në, në qeveri, këshim, disa, jo, jo këshim, këshim një takim të kë, kë, përfaqësve të kuindjet me liderët e shtetit. A, marveshja Por... bazë, marveshja bazë, pasaj sekuensimi marveshjes, oh. edhe drafti uh, për uh, asistacion janë qështjet që shkojnë pako. Ato nuk mund të ndajnë njëna me tjetërën, dhe ato finalizohen edhe futën në implementim, kur palët marrin në, në, në përgjësi implementimin e tyre. Ka pas një dakorësi verbalin në marveshën në takimin e ohorit, por që për marveshën bazër shjala, por që për të trijat dokumentet të nevojshme për qërë procesin për para, palja sërbëve ka kundrështu, nuk ka dashur të nënshkruaj, dhe për më tepër ka quar edhe një tjetër uh, dokument, apo një, një, një letër në BE, e cila uh, refuzën, pra ka vërë një barjer, një hap uh, pëngjes e qoj tutje, uh, për të mos zbatuar pjesin të Për të mos zbatuar të gjithë pjesën e, e pakus e mërveshës basë. Pra kjo nuk duhet tjetë, është e pakum tjetë pjesë uh, apo një kërkjes e re për antarësimin në kshilë Evro të Evropës, për arshtujet e një procesi komplet të, të tjetër, për cilën po e pomer pjesë Republika e Kosovës me pojën tjetër. Përka që Sërbia e ka formu një ekip që si pas prezidentit Sërb do të punoj kundër antarësimit Kosovës. U pëtë sot zëvën si bëjës për këtër, nëse këve primi Sërbis përbën shkeljet së uh, Bruxelli dhe aneksit të uhrit, ku palit dhe akordoshin që se pengoj një ratjetën në atarësim në organizatën nërkëmtare. Sta në tha që nuk komentoj atë që farë thët e bën vëqici, por mund që them që të dyja palit penalizohen nëse dështojnë zbatim marveshjes. Si e shenik të qasje të bëjës? Et, vetë përgjigja e kjo e fundit që ju e thratë oh. për do të të që, do të ketë penalizime nëse palet nuk uh, zbatojnë Po, oh, për nuk kështë një përgjigje specifike nëse Serbia për e shkel marveshën? Nuk kështë përgjigje specifike, për ishte një përgjigje diplomatike, politike, le të themi në këtë drejtim, edhe që kjo ishte edhe një edhe letra, një pjesë përbërës e letrës uh, sa sësaj përket në shkrimit të, të, të marveshës bazë,